shqiptarët u bashkuan në një protestë jashtëzakonshme për të kërkuar një të drejtë të patjetërsueshme të kushtetutës tonë, një të drejtë elementare të demokracisë, garancinë për lirinë dhe dignitetin e çdo shqiptari, themelin e vlerave europiane, votën e lirë dhe të ndershme. Qeveria dhe kryeministri i legjitim të dalë nga votat e plera mendimën e krimit organizuar, ju përgjigj thirrjes tonë me dhunë barbare, me provokime, me rrahje, me gaz lotësjellës, me gaz helmues, qindra mira protestues paqësor, qindra mira bashkëqytetar të Tiranës e ndjen përgjigjen e vetme, zgjidhjen e vetme që ka ofruar Edi Rama për problemet e mëdha që i ka shkaktuar, për plagët që i ka hapur këtij vendi, familjeve shqiptare, qindra mira shqiptarëve dhe qindra mira tjerëve që i përzurin në kurbet. Përgjigja e vetme e Edi Ramës dhe bandës tij kriminale ishte dhuna. Me dhunë i mori zgjedhjet, nuk i fitoi. Ky është një parlament i legjitim, qeveri i legjitime, kryeministër i legjitim. Tash 2 vjet, prokuroria ka vetëm një mision, të ndalë hetimin e dosjeve kriminale ku janë kapur Edi Rama dhe kuponja e rilindjes në bashkëpunim me kuponën e mafjes për të vjedhur më të shtrenjtën vlerë, më të shtrenjtin investim që ka çdo shqiptar, votën, mundësinë, lirinë për diktuar me votë, për të zgjedhur me votë, pa cilën nuk ka mirëqenie, nuk ka punësim, nuk ka shëndetësi, nuk ka arsim, dhe me të vërtet nuk i kemi asnjë prej tyre, sepse Edi Rama i vjedh të gjitha këto dhe nuk jep llogari askund, përveç se para krimit organizuar me cilët vëllin zgjedhjet dhe oligarkëve me cilët vjedh Shqipërinë, blen votat dhe grabit pronat dhe pasuritë e shqiptarëve. Dhunë ndaj punonjësve të larguar me të padrejtë nga administrata publike. Dhunë ndaj atyre që mbajnë administratë publike e trajtojnë si sklevër ndaj pushtetit. Dhunë ndaj sipërmarrjes me taksatarta dhe bandat e taksidarëve që sillen si terroristë, i detyrojnë mbyllin bizneset, ju heqin bukën nga goja. Dhunë ndaj të papunëve, dhunë ndaj fëmijëve dhe voglushve që flinin në shtëpitë e tyre tek bregu i lumit, dhunë ndaj voglushve të Unazës, dhunë ndaj prindërve të tyre, dhuna është e vetmja zgjidhje që ofron Edi Rama. Ne jemi sot në këtë marshin proteste për të thënë qartë dhe prerë. Ne refuzojmë dhunën e qeverisë ardhur me dhunë. Ne do t'i përgjigjemi me bashkimin e shpirtrave tanë, me besimin tonë në vlerat e idealet e Europës, me fuqinë e bashkimit, me fuqinë e pjesëmarrjes, me fuqinë e vendosmërisë, me fuqinë e shpresës që ka lindur, e nuk e shuan dot as shiu i bekuar i Perëndis, e aq më pak dhuna barbare e Edi Ramës dhe veglave ti kriminale. Nuk ka shqiptar që nuk e di se këtu kemi ardhur si rezultat i dhunës shtetërore. Nuk ka shqiptar që nuk e di se dhuna shtetërore është produkt i dhunës zgjedhore dhe se dhuna zgjedhore është vetmja mënyrë e Edi Ramës për të marrë e për të mbajtur pushtetin.
Ne nuk jemi këtu për pushtet, ne nuk jemi këtu për karike, ne nuk jemi këtu për mandate, ato I dogjën, sepse jemi e do t'jemi në krahun e qytetarëve këtë betejë, kundër dhunës, kundër krimit, kundër qeverisë së bërnjishme krimin. Ne jemi këtë betejë për ta çliruar Shqipërinë nga krimi. Ne jemi këtë betejë për ta çliruar Shqipërinë nga korrupsioni. Ne jemi këtë betejë për zgjedhje të lira e të ndeshme, për ndarje dhe kontrollin e pushteteve. Ne jemi këtë betejë për kushtetut, për ligj, për shtetin e drejtës. Ne jemi këtë betejë për dignitetin dhe lirinë e çdo shqiptari, që kurrë mos ketë asnjë qeveri, asnjë qeveritar mundësin t'i dhunoj, t'i gjobis, t'i vjedh, t'i përdhunoj, pastaj t'i përqesh e t'i shantazhoj. Dhe ka vetëm një rrugë si do të mbaroj kjo betejë, që t'i japim fund dhunës e Edi Ramës së bërnjishme krimin, të krimit të bërnjishme Edi Ramën, të kuponës korruptuar policisë, që nuk zbaton ligjin, që godet njerëz të pavajshëm dhe mbron kriminalët. Ne duhet dhe do ta fitojmë betejën për zgjedhje të lira, për parlament legjitim, për qeveri të qytetarëve, për qytetarët, nga qytetarët, Ramaik! Daj, rruga jonë të Europës mbetet e bllokuar. Mbetet e bllokuar sepse në Europë nuk shkohet me zgjedhjet vjedhura, nuk shkohet me pandëshkueshmëri, nuk shkohet me drejtësi të kapur që mbron kriminalët, mbron politikanët e korruptuar dhe mbyll syt para krimit tyre, ka shi çdo familje shqiptare, ka shi voglushve tanë. Ju I dini gjitha fare mirë. Ju jeni ngritur si asnjëherë më parë. Shikojeni këtë protestë, shikojeni sa madhështore është. Hidhini syt këtij sheshi të mbushur e të mbushur. Shikoni njëri tjetrin në sy, jepini dorë njëri tjetrit, t'i japim dorë njëri tjetrit dhe besën se ka vetëm një rrugë, do ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Edi Rama dhe klika e tij kriminale nuk trem dot më askënd. Europa dhe bota e di dhe do ta di fare mirë se ne këtu në këtë shesh dhe qindra mira shqiptar anë mban vendit, jemi garancia e vetme që lufton për vlerat e Europës, lufton për vlerat e perëndimit. E sotmja është një marshim proteste, një marshim proteste kundër qeverisë së bërnjishme me krimin Ramaik, kundër zgjedhjeve falso, kundër zgjedhjeve të blerë të diktuara me krimin. Nuk do të ketë më zgjedhje falso në Shqipëri. Shqipëria do të shtirohet nga zgjedhjet falso. Ne do të bashkohemi, ne do të japim mundësinë çdo vllai dhe motre, socialist dhe demokrat, të vendosë me votën e tij dhe të saj, pa frikën e krimit, pa frikën e oligarkëve, pa frikën e bandës kriminale në pushtet. Zgjedhje të lira dhe të ndeshme, qeveri tranzitore, pa përdhunusin serial të zgjedhjeve shqiptare, me një kryeministër tranzitor, për çliruar zgjedhjet, për çliruar qeverisje nga krimi. Ramaik! E sotja nisi me të tjera dhunime, masivisht, bandit me uniform urdhëruan efektivët të shoqëronin qindra protestues në Fier, në Shkodër, në Lezhë, në Durrës, këtu në Tiranë dhe anë mbanë Shqipërisë. Policia e dhunuar nga krimi nuk bën detyrat e
e saj, krimi i qeverisë, policia e dhunuar nga krimi, hesht dhe një tuf banditësh me kriminel me uniform, dhunojnë qytetarët, po nuk në dolën do të në ndalin. Ja ku jemi, gati për marshimin më historik të protestës. A jeni gati apo jo? Edhe ju atje në fund apo jo? Do të në ndiqni, do të jemi gjithë bashkë në këtë marshim. Bëuni gati të nisi marshimin ton të shpresës, marshimin ton të liris, marshimin ton të demokracisë, marshimin ton kundër dhunës qeveritare, kundër krimin dhe pushtetit për njishme krimin. A jeni gati apo jo? Jemi gjithë bashkë apo jo? Të gjithë vendosur apo jo? Dy institucione që ju takojnë qytetarve janë sot pjesë e marshimit ton. Qeveria e cila është e kapur nga krimi, ja ku jemi përballë, cili është mesazhi juaj, ta dëgjojë Shqipëria, ta dëgjojë bota. Të gjithë bashkë vëllezër e motra, opozita e bashkuar, të gjithë aleatët e Partisë Demokratike, të gjithë partitë opozitare dhe në krahun ton, artistët e teatrit kombëtar, pedagogët e universiteteve, elita e mendjes dhe shpirtit, drita e syve tanë, rinia shqiptare, studentët shqiptarë bashkuar për arsimin europian, njerëzit e larguar me padrejt nga administrata, dhe për fatmirë shumë të tjerë, akoma në administratë, që sot ka fjerë frikën dhe janë bashkëre në këtë marsh proteste. Mirë se vini vëllezër dhe motra, frika po vdes, shpresa po ngjallet, Ramaik! Si përmarrje të papun, profesionist, intelektual, pensionist, të gjithë bashkë në një betejë, krah për krah me njëri tjetrin, për të çliruar Shqipërinë nga qeveria krimit. Itinerari i këtij marshimi proteste nis tani. Jemi sot këtë moment parafoles të kryeministit për njëshme krimin, kryeministit ilegjitim që i ka ditët dhe orët e numëruara, dhe do të vizim së bashku në 5 pika që simbolizojnë institucionet që ju ka vjedhur krimi shqiptarëve. Të gjithë bashkë, së pari, drejt një institucioni që nuk garanton më ligj dhe drejtësi, por vetëm krim, vetëm shtypje dhe barbari. Marshimi i parë do të ishte në drejtim të urës së madhe të lanës, do të vetë djathtas drejt drejtorisë së përgjithshme të policisë, me mesazhin se ne duam e do të kemi një polici të ligjit dhe jo një polici të krimit. Ramaik! Pas kësaj do të vazhdojmë drejt vendin që duhet jetë e do të jetë tempulli i demokracisë, por sot është fore e krimit, drejt kuvendit, me mesazhin ton të qartë e të prerë se nuk e njohin kuvendin e krimit. Zgjedhjet parakoshme, të lira të ndeshme, do të kthejnë shqiptarëve kuvendin e qytetarëve. Ramaik! Dhe më pas, drejt Ministrisë së Brendshme, ku sundon sot një njeri që nuk e lidh asgjë me kushtetutën e ligj dhe as me vlerat minimale të qenies njerëzore, por vetëm servilizmi i verbër, vetëm shërbimi pa kushte ndaj patronit që ka emëruar, për ta turrur me dhunë dhe turbin ndaj qytetarëve drejt Ministrisë së Brendshme. Dhe së fundi, aty ku mbajnë me të padrejt vëllezërit e motra tona, në drejtorinë e policisë së Tiranës. Jemi dakord në këtë marshim? Jemi dakord apo jo? Të gjithë bashkë apo jo? Para se të nisemi për stacionin tonë
mashimit protestës, le t'japim dhe një herë shqiptarëve kumtin e shpresës, kumtin e besimit, misionin tonë ynor, fitoren e betejës tonë, ta bëjmë Shqipëri si gjithë Europa. Ma fort, si gjithë Europa. Ramarik! Nisi mashimit tonë.